Ermal, të përshëndes, fillimisht do më thuash se ku ndodhesh, pastaj për pjesën e masave nga ana e policisë, efektive që do t'je në teren dhe rrugët e bllokuar, ato që janë totalisht dhe ato që janë pjesërisht. Unimet edhe samiti Berlin, por në fakt rruga që lidh piramidën bashkë me stadiumin e Elbasanit është nga rrugët e cila është bllokuar totalisht, ku nuk do të lejohet hyrja qoftë edhe qytetarëve e automjeteve, nuk lejohet prej orës, prej ditës së djeshme në fakt, prej orës 8 të mëngjesit, prej orës 8 të mbrëmjes, ndërsa ditën e sotme nuk lejohet përveç lëvizjes së automjeteve edhe lëvizja e qytetarëve. Janë të paktën 1604 efektiv të policisë së shtetit, duhet thënë se janë marrë masa strikte nga ana efektive, ku një sër rrugësh të cilat lidhin kryesisht rrugët lidhse që ndodhen pranë piramidës atje ku do të mbahet edhe samiti, të gjitha këto rrugë janë të bllokuara, ku në fakt efektivët e policisë kanë ndaluar edhe qytetarët të cilët tentojnë që të lëvizin përmes tyre rrugëve, por vetëm qytetarët të cilët janë rezidentë në këto zona banimi, vetëm ata do të lejohen të hyjnë brenda këtij perimetri, i cili është konsideruar si një perimetër sigurie nga ana e policisë së shtetit. Ndërsa banorët të cilët do të hyjnë, po themi, në banesat e tyre, duhet të paraqisin një mjet identifikimi dhe duhet hyrja e tyre bëhet vetëm përmes rrugëve të tjera, siç kundër është dhe kryqëzimi i liceut apo dhe kryqëzimi pranë ambasadës italiane. Për të gjithë personat e tjerë nuk lejohet futja këtyre qytetarëve në këtë perimetër sigurie. Sikundër e përmenda, janë 1604 efektivë të policisë së shtetit, përfshi edhe efektivë të policisë rrugore, të cilët janë të angazhuar për mbarvajtjen e qarkullimit në rrugët kryesore të kryeqytetit, rrugët të cilat në fakt duhet thënë se ditën e sotme një pjesë e mirë e tyre ka qenë të ngarkuara nga trafiku, ndërsa pjesa tjetër ka qarkullim të lirshëm të automjeteve. Përveç efektive të policisë, janë dhe 400 punonjës të Gardës së Republikës, të cilët do të kujdesen për ruajtjen dhe sigurinë e delegacioneve. Fillimisht është bërë ekskortimi tyre nga aeroporti i Rinës, si pika e kalimit kufitar në Morinë apo dhe ajo e Hanit Hotit drejt kryeqytetit, por efektivët e gardës kryesisht janë marrë, po themi, me mbarvajtjen dhe ruajtjen e sigurisë së delegacioneve. Pjesë e planit të masave janë edhe 200 punonjës të policisë bashkiake, të cilët ju kanë ardhur në ndihmë kryesisht efektivëve të policisë në pikat ku ata ndodhen për të orientuar qytetarët për lëvizjen e tyre, kryesisht në lëvizjen që do të bëjnë drejt zonave të cilat janë konsideruar si perimetër sigurie nga ana e policisë së shtetit në planin e masave të marrë për organizimin dhe mbarvajtjen e samitit të Berlinit që mbahet ditën e sotme. Ermal, nisur nga sfondi, nga tensionet, jo vetëm për pjesën e Ballkanit, referuar këtu konflikti Kosovë-Serbi, po edhe më gjërë konflikti lufta mes Izraelit dhe Palestinës, ka masa shtesë në kuadër të saj? Në konferencën për shtypë të mbajtur vetëm ditën e shtunë, zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Sokol Bishga i pyetur nga ana jonë në fakt në rast se policia e shtetit ka marrë masa shtesë nisur dhe nga konfliktet e fundit, sigurisht që policia e shtetit e ka patur në vëmendje edhe këtë zhvillim, po themi zhvillimin e fundit të luftës që ndodh mes Izraelit dhe Palestinës, ku në fakt edhe policia e shtetit në njoftimi zyrtar thuhet se ka patur apo do të ketë shkëmbim të informacionit me agjensitë e tjera lizbatuese, me Interpolin dhe Europolin për përcjellën e kohë të informacionit. Gjithashtu përveç efektivëve të policisë së shtetit që janë në teren kjo sa i takon mbarvajtjes së këtij samiti masave të marra, po kështu ka dhe efektivë të policisë që do të përcjellin informacion apo që do të jenë, po themi, në teren për ruajtjen e rendit dhe sigurisë gjatë gjithë ditës së sotme deri në orën 8 të mbrëmjes, në fakt ditën e orën në të cilën përfundon, po themi, edhe mbyllja sa i takon fashave orare të mbylljes së disa segmenteve rrugore. Janë një sër segmente rrugore, duhet thënë, si bora, të cilat bllokohen ditën e sotme, duke nisur në fakt prej orës 8 deri në orën 12, përveç segmenteve që janë brenda perimetrit të sigurisë që ndodhen pranë piramidës, atje ku do të mbahet edhe samiti, ja dhe disa segmente rrugore që lidhin kryesisht aeroportin e Rinasit me rrugët, me Unazën e Madhe, me rrugët kryesore që lidhin, po themi, kryeqytetin, të cilat do
të bllokohen nga ora 8 deri në orën 12. Për një fashë orare nga ora 12 deri në orën 15:30, rrugët sërish, po themi, do të jenë të lira për lëvizjen dhe qarkullimin e automjeteve, ndërsa prej orës 15:30 deri në orën 20 sërish do të kemi një bllokim të këtyre rrugëve, pasi do të bëhet sërish eskortimi i delegacioneve që ndodhen në samitin e Berlinit drejt pikës kufitare të Hanit të Otit, pikës kufitare të Morinës dhe drejt aeroportit të Rinësit.